Shkrimtari Adil Olluri në krijimet e tij veçohet për prozë artistike dhe kritik letrare. Ai mendon që krijimet e para në fushën e letërsisë është e natyrshme të jenë modeste, por për krijimin e veprave të mira, leximi edhe për shkrimtarin është i domosdoshëm, siç është edhe për kulturën letrare të të shprehurit. Për krijimin e një kulture letrare, kulture të shprehurit artistik, leximi është i domosdoshëm, jo vetëm i nevojshëm, po dhe i domosdoshëm. Kom, për shembull, Jorge Luis Borges, shkrimtar shumë i rëndësishëm latinoamerikan, argentinas, thotë që unë krenohem më shumë me atë që kam lexuar se sa me atë që kam shkruar, që është shumë shumë tezë e rëndësishme për të komentuar. Unë me që kam studuar edhe letërsinë shqipe, lezimin e kam pasur përpos si dëshirë edhe një loj detyrimi universitar, obligimi nga shkolla. Por dhe pas përfundimit të shkollimit, unë prap e shijoj leximin. Nuk është se vetëm me lexoj, po edhe e shijoj. Ndihmon shumë, sidomos në ato që krijimin e një kulturës, të mendimit e të shkrimit, ndihmon edhe në mënyrën se si e ndërton një strukturë artistike. Lezimi është një një prej aktiviteteve më të mira që mund ta bëjë një shkrimtar. Natyrisht, po shkrimit që ai do të shkruaj për të qenë shkrimtar, por lezimi është ai që e pasuron. E bën më interesant. Një krijues që nuk lexon nuk mund të prodhoj vepra të mira. Është e pamundur. Deri te botimi i veprës, krijuesi mendon se duhet të shkoqisë ndonjë pjesë të krijimit të tij apo të shtoj diçka. Vazhdimisht, kjo ndodh edhe gjatë shkrimit të një vepre kur unë edhe kjo se tjeri rikëthejen pas një kohë dërë shkrimit edhe e njënë të nevojshme që të shtojnë diçka, por kjo ndodhë edhe pas botimit, ndoshta pas një vite ose dy, edhe në të thu që edhe ndo të kësha integru, ose do të kësha shtu edhe këtë, edhe atë, edhe atë, është proces normal, nuk është diçka atipike për punën e shkrimtarit, po është ma dje ka krijues që vazhdimisht i ribotojnë duke i integruar pjesë që ata mendojnë që duhet të jenë pjesë e ribotimit. Romani i parë i Adil Ollurit, Bartësi i shpirtrave të përzën, vën në pah përzënjen e shqiptarëve nga Kosova gjatë pranverës së vitit 1999. Me natyrshmërinë e rrëfimit, në një fragment tragjik, autori trajton këtë temë shumë të ndjeshme, duke e vendosur një hero frikacak në qendër të romanit. Vëllai, të cilit është trim dhe përfshihet në luftë si tregtar që përfiton nga kriza. Për ta mbajtur ekuilibrin artistik të veprës, në roman përmendet Shkarazi, edhe një hero i vërtet, i vëllai i gruas së shkrimtarit të dështuar, që ka dalë në mal për të luftuar kundër pushtuesve. Ky roman është një dritare e hapur për të parë që Artazi veten dhe historinë tonë, thot studiuesi Virion Graçi. Shkrimin dhe botimin e tij e konsideroj si diçka interesante që mua më ka ndodhur në rrugtimin tem letrar, avanturën time krijuese. Është roman që si temë kryesore, si temë qendrore ka frigën. Frigën gjatë
luftës të cilën e pretuam gjatë vitit 1999. Do thonë është rrëfehet për luftën, por duke pasur në pikë kryesore frikën, frikën e një njeriu të zakonshëm, e një njeriu të zakonshëm në një kohë të pazakonshme, siç është lufta. Bartë shpirtëve të prezant, titulli është bën në bazë të kapitullit të dytë të romanit, ku flet për të ikurit nga lufta, për trenin. Dhe është treni i, me cilën një ne jemi dëbuar gjatë vitit 99, është ajo është bardhë si shpirta, përse, shpirta të përzën jemi ne. Jemi ne. Janë shpirta të përzën, friksuar. Është një rëfim, që do të aquja një rëfim njërzor, për një kohë jo njërzore, se që është e lufta. Romani rjedh prej një tregimi të botuar në vitin 2013 në përmbledhjen Shumë rrugë dhe një rënje. Tregimi e ka të njëjtin titull, Bardhësi i shpirtave të përzënë. Edhe romani është si si produkti final i atij tregimit të botuar në Shumë rrugë dhe një rënje. Është i botuar edhe këtu. Bardhësi i shpirtave të përzënë tregim. Në shumë gjëra janë të njëjta, por në atë është, në romanë janë citatët më të zgjeruara. Ka më shumë personazhe, ka më shumë ngjarje, në romanë është e natyrshme. Veta është e ndryshme, këto është veta dytë, dhe këto është veta parë. Se shikova, thash, mos po gaboj, do një gjallë, sepse mund gaboj. Pra jam motivuar edhe nga tregimi që kam shkruar. Si pas shkrimtarit Agron Tufa, rrëfimi në vetën e dytë, pa patetik dhe sentimentalizëm, na flet dhe na bën vëzhgues e përkujtues gjatë leximit. Është rrëfim në vetën e dytë ti. Edhe kjo është e rëndësishme për analizën e asaj që quhet analizë rrëfimtarisë, analizë narratologjike që e quajnë Priust. Por vlera tina, më shumë se sa ta veta ti, mund tjetë të mjëra shrimit. Aja është më rëndësishme se sa veta. Por veta është shenjë daluse nga romanet e tjera. Mund të mjerët si një shenjë daluse nga romanet e tjera që në shruar letërsi. Shqipen veta. Por, si që thashtë marët, vlera nëse nxitet, mund të nxitet nga mënyra se si është shkruar. Letërsia artistike në këtë rast, romani Bardhësi i shpirtave të përzënë, nuk e ka qëllim parësor dëshmin historike, sepse atë gjë nuk mund ta bëj. Asnjë roman, sa të qetë jetë i madhë, po voluminoz, nuk mund ta bëj dëshmin historike. Por ky roman, Bardhësi i shpirtave të përzënë, po dhe romanet tjerë që shkruan me këtë temë, me temën tonë të luftës, që është temë e gjallë, temë që është e freskët, që vazhdimisht në afret. E bërat që quhet dëshmi artistike për një periudhë. Edhe unë në këtë roman e kam trajtuar vetëm një aspekt të vogël të luftës, si që është frika dhe ikjet. Sepse në luftë ka ndodhur shumë gjëra, shumë gjore të të mërshme që është vështirë që ti përshkruash në një roman. Kjo roman është dëshmija ime artistike për luftën. Romani i dytë, Vdekja e Omerit, flet për vrasjen e një të riu. Të fshehtat rreth vrasjes, dëshmit e pakta dhe dyshimet e shumta. Është një rritrajtimi i
i legjendës dhe mitit të Omerit në një kohë të re, në një kohë moderne, në një kohë të sodit, ku muja i këngëve të këshniket nuk është ai muj se që në një me këngë, por është një tip mujshar i kohës së sotme, një tip me ndikem, një tip oligarku, tip me ndikem. Është ai mujshari që vazhdimisht e ndeshim në qytet. Të dy romanet e mija e ngjallen e zhvillojnë në qytet. Ambienti ku zhvillohet rrëfimi ngjarja është ambient urban. Nuk mund të flas më shumë rreth vdekjes së Omerit. Janë shkuar disa recenzione, janë organizuar dy promovime për të. Dhe atë sa kuptoj është vlerësuar nga edhe Barsi edhe vdekja Omerit. Atëm është një lloj një rëndgeni i qytetit, një lloj autonomie e qytetit ton. Ai qytet mund të jetë Prishtina, apo cilët do qytet, ndoshta nga Tirana, apo cilët do qytet shqiptar, që i ka hallat për të shmirit të njëta, ku përbollet vazhdimisht me tipa si muja i rumunit, tipa të mëjsharësh. Flitet për vdekjen e Omerit, por personazh kryesor është muja, Jati. Nxitja, motivimi për ta shkruar këtë roman ka qenë natyrisht realiteti. Dimensia, ta themi. Por dhe se që thashtë, është produktin i letëzimi letëtar, produktin i dëlidhes mes aspektit mitologjik të këngëve kreshnike, të rrëfimit për mujen dhe Halilin, rrëfimit legendar për mujen dhe Halilin, edhe pastaj për vajtimin e ikonës për Omerin, për që janë të përshirë, edhe Omeri po, është një djalë i ri që vritet në rastisht edhe nuk dihet se si u vra, kush e vra, pse e vra, edhe këtë roman i shtron këto pyetje. Edhe deri në fund nuk e jep kështu një përgjigje të saktë, por mena brenda këtyre pyetjeve është shumë e rëndësishme figura e babait, mujës. Siç e thash edhe më herët, është ai mujshari i madh që e ndikon realitetin. Është një anatomi e qytetit, është një rrëfim për të tashmen. Nëse Borsi ka qenë rrëfim për të kaluarën e afërt, Omeri, vdekja e Omerit është rrëfim për të tashmen. Tashmen është e dhimbshme, sepse ne e përjetojmë vazhdimisht. Ne mund të krenohemi me të kaluarën, qoftë e kaluara me dhimbje. E tashmja në mundon, e tashmja në terrorizon, më shumë se sa e kaluara, sepse të tashmen e jetojmë. Shumë veta flasin në roman, pak do dëgjohen dhe asnjëri nuk do thot të vërtetën përfundimtare, sepse nuk është qëllimi i këtij romani. Nëna e Omerit është e pranishme përmes zërit e ikonës së legjendave. Vuajtjet dhe lotët e nënave janë të njëjta, sikurse atëherë, po ashtu edhe sot. Autori nuk ka ndryshuar asgjë në vajin e ikonës së kamotshme për Omerin e vrar. Sipas autorit, letërsia nuk jeton për t'i mirëmbajtur mitet e legjendat, por për t'i zbërthyer e për t'i zhveshur ato deri në pamundësi. Kthimi i babait është përmbledhje tregimeve të zgjedhura nga dy librat e mëparshëm të shkrimtarit Adil Olluri. Janë tregime nga përmbledhja shumë rrugë dhe një rënje, e botuar në Prishtinë në 2013, dhe nga kthimi i profetit, i botuar në Prishtinë në vitin 2019. Në bashkë koordinim me botuesin, i kemi përzgjedhur tregimet që kanë pasur një jetë më të begat letrare. Titën e mori kthimi i babait, sipas tregimit,
me të njëjtën titull, tregimi të parë që e fillon këtë vepër, kthimi i babait, që është të tregim rrëfim për të zhdukurit, gjatë lutës, për të zhdukurit tonë, i cili si tregim është lexuar një goxha shumë dhe vlerësuar goxha mirë, dhe është përkthyer në 12 gjuhë të huaja. Edhe do të zhvilluar në revista shumë të njohura letrare, si në brenda, po ashtu edhe jashtë vendit. Një përmbledhje e tregimit është botuar në gjuhën italiane nga shkrimtuese Ensemble, të cilën e cila është promovuar në panajirin e Romës, dhe në bas të asaj përmbledhje më rëdhën çmimi Premio Ostana. Është një çmim që jepet nga një bashkim, nga një bashkim në veri të Italisë. Shkrimtari Adil Olluri ka përzgjedhur dy zhanre të krijimit, romanin dhe tregimin, si forma artistike për të shprehur mendimet dhe idetë e tij. Kjo zgjedhje e tij e dyfisht paraqet një spektër të gjerë të shprehjes letrare. Brenda formës së prozës artistike i kam zgjedhur dy zhanre, romanin dhe tregimin, prozën e gjatë dhe prozën e shkurtër. Është mirë që shkrimtari të përcaktohet në një formë, qoftë prozë, qoftë poezi, qoftë dramë, sepse është mirë ta gjenjë atë formë me cilën ai ndihet më mirë gjatë shkrimit, edhe përsohet më shumë, ndihet më kompetent në shkrimin asaj forme. Është vështirë që një krijues të shtyshuaj të gjitha format artistike. Vlerësimi i krijimtarisë ka një ndikim të thellë dhe shumë dimensional. Si ndikon te krijuesi? Çmimet janë të mira, por nuk janë vetëm i vlerësim që mund ta ketë autori. Nuk janë të përcaktuese për fatin e një autori apo për fatin e një krijimtarie. Për shembull, ka vepra artistike që nuk e kanë marrë ndonjë çmim në kohë të caktuar, por pas një viti ose pas dy, janë vlerësuar nga njerëz shumë të rëndësishëm, nga lexues të profileve të ndryshme që të mund të mos jenë letrar, mund të mos jenë jurist, mund të jenë jurist, mjek, apo ekonomist, apo të fushave të ndryshme, cilëve ju ka pëlqyer dhe aja vepër ka bën jetë. Edhe pse nuk e ka marrë një çmim. Përkthimet e krijimtarisë letrare dhe botimet serioze kontribuojnë në arritjen dhe shpërndarjen e njohurive kulturore, si dhe ndihmojnë në promovimin e vlerave të kulturës vendore. Është mirë të përkthehet përsi artistike, po është mirë të përkthehet nga përkthyes serioz, almanak serioz, edhe të botuohet në shpërbotuese serioze, në shpërbotuese të mirëfillta, edhe të mos botuohet vetëm për nevojat e konsumit vendor, sepse ndodhin shumë raste kur shumë vepra, shumë autor botohen për nevojat të një konsumi vendor, ndoshta për disa sa pëlqime në rrjetet sociale, dhe ajo nuk është e dobishme, se nuk sjell nuk është e dobishme as për autorin, sepse nuk krijon lezuse të tjera, po as për kulturën tonë, sepse aq më shumë që krijues dalë në botën e jashtme, botojnë në vep, në shpërbotuese serioze, në revista serioze, e cilën të mira kulturës vendore. Shkrimtari Olluri, ngjarjet e tregimeve dhe personazhet vazhdon t'i zhvilloj në Kosovë, ndërsa temat e tyre, sa të ndjeshme, po aq edhe ngacmuese për lexuesin, i kalojnë kufit kombëtar. Veprimet e personazheve komik dhe tragjik shprehin ironin dhe sarkazmin. Tregimet e shkrimtarit Olluri janë përkthyer në gjuhën italiane, angleze, çeke, gjermane, slovene, serbe, esperanto dhe rome. Përpos çmimit ndërkombëtar të ndarë në Itali, vepra e Ollurit është shpërblyer edhe në Poloni.